Vazhdojmë tani me pregatitjen. Pra siç po e shihni, nuk ka fare përbërës, pra është një tort me shumë pak përbërës, por që me të vërtej ka një shije shumë unike. Këtu kam 100 ml mjalt, ose parafërsisht 3 lukë të mdhaja të gjelës me mjalt. Tani të mjalti do hedh një gotë të qajit, ose 100 ml ujë të vakët. Me anë të një piruni, do përzijem kështu që mjalti dhe uji të treten të bëhen bashkë. Dhe normal që të hollohet mjalti. Tani këtë do lëm anësh dhe do vazhdojmë të pregadisim pjesën tjetër. Në total, do na nevojitet 200 gram çokoladë, por jo për asaj që e përdorim për gatim, pra duhet të jetë një çokoladë me kualitet të lartë të çumshtit. Tani çokoladën do e shtroj në një enë më të thellë dhe do e vendoj mbi zjarr që të shkrihet. Çokoladën do e vendoj që të shkrihet mbi avull, në këtë mënyrë nuk do ngjitet. Herë pas herë do përzijem duke e kontrolluar çokoladën që të jetë shkrihet tërësisht. Çokoladë është shkrirë, tani është gati edhe që ta punojmë, por do e lë vetëm një minutë që të ftohet pak. Mjaltin që e tretëm me ujë, tani do vazhdojmë që ta hedhim këtu të çokoladën. Por një pjesë, 50 ml, do e larvoj anësh, sepse do më duhet më vonë që këtu të lije biskvitat. Ne do na duhet mikseri. Me anë të mikserit, do vazhdojmë një herë që ta përzijem çokoladën me mjaltin. Tani do na nevojitet 250 gram djath mascarpone, ose Philadelphia, unë të shtoni cilin të doni. Do e hedhim edhe këtë, tani këtë përbërja e çokoladës me mjalt. Tani do vazhdoj që për sëri të përzije me mikser, por këtë herë do e rahim mirë për 3-4 minuta, dërisa të fitojmë një krem të mirë. Kremi është gati, duhet pra kështu të duket, kjo do të rrashet ende, pasi do forcohen çokolata dhe djathi. Tani do e zbrazim në një enë ku do e shërbejmë. Unë do e bëj në një pjatë kështu, të vogël, që të delë më e trash forma. Këtu kam shtruar nylon foli, tani do e kem shumë më të lehtë për të nxjerrë. Do vazhdoj dhe do e shtroj tër kremin këtu. Nevojiten 100 gram biskvita, unë i kam marrë kështu të vogla, dhe do i vendoj tani përmbi tortën. Ujin dhe mjaltin që largua monësh në fillim, tani do e përdorim për të lyer këtu biskvitat. Do i rendisim tani mbi tortë. Unë do shtroj dy renda, një mbi një, që pastaj kur ta servoj, të rinë më mirë. Tani po e shtroj edhe rendin e dytë. Pra si që thash do e bëj në dy renda. Biskvita do i lagim mirë. Ëmbëlsira tani është gati. Pjesët që kam lënë anësh, do e mbulloj kështu, tërë tortën, dhe do e shtyp me duar, por lehtë. Jo që të shtypim shumë. Tani, në frigorifer, për 2 orë, derisa të formohet dhe të forcohet torta, pastaj do e serojmë dhe do e shërbejmë. Ëmbëlsira është ftohur fiks për 2 orë dhe tani është gati edhe për të shijuar.
por unë përmbi do e lijej dhe me pak karamel, prej ati të cilin e përdorim për tri liqe. Por ju, nëse keni dëshirë, mund të alini kështu si është, apo të shtoni përmbi kokos ose gjithçka që ju keni dëshirë. Pra unë përdor prej këti karameli, të cilin e përdorim edhe për të bërë tri liqe. Nuk do shtoj shumë, vetëm pak, sa të jep një ngjyrë të mirë nga përmbi, dhe shijen të thekson edhe pak të çokoladës karameli. Për adhëruesit e mascarpones dhe çokoladës, kjo është ëmbëlsira e përkryer.